Ditën e mërkur, grupe ish minatorësh do të nisën nga Durrësi drejt Tiranës për protestën e paralajmëruar të minatorëve kundër qeverisë Rama, e cila po zvarrit miratimin e statusit të minatorit. Protesta, siç është njoftuar, do të zhvillohet përpara kryeministrisë dhe nëse institucionet nuk do të reagojnë, atëherë kjo protestë do të përshkallëzohet. Vendimi është marrë këtë fillimjavë nga shoqatat e minatorëve, grupet e interesit dhe konfederatat e sindikatave të Shqipërisë. Kreu i konfederatave Kol Nikollaj, në fjalën e tij është shprehur se partitë politike nuk do të lejohen të bashkohen protestës minatorëve, pasi sipas tyre çështja e statusit të minatorit nuk mund të jetë për konsum politik. Besoj që qeveria duhet të jetë e vëmendshme karşı kërkesave tona të përbashkëta për pajisjen urgjent me status për minatorët e Shqipërisë. Tashmë janë kryer të gjitha procedurat ligjore, të gjitha konsultimet, të gjitha diskutimet, të gjitha formatimet e varianteve. Është arritur në variantin përfundimtar, është marrë një konsensus bashkëshoqëror për këtë problem, jo vetëm me sindikatave, juaj, por edhe sindikatave tjera, i shoqërisë civile, grupeve interesit, i punëdhënësve dhe i qeverisë po kështu. Atëherë pse s'bëhet? Kur gjithë janë dakord? Pikërisht për të marrë këtë përgjigje, ne do të mbështesim ju dhe gjithë bashku pas nesër do të protestojmë para zyrës komunistit. Protesta është e pandashme, protesta është pak të mrapa, ne duam statusin e minatorit. Pjesëmarrësit e protestës të mërkurës do të jenë minator nga marrëvendi.